Kosova nxjerr urdhër arrest për nënkryetarin e listës serbe. Prokuroria speciale ka lëshuar urdhër arrest për Milan Radojčićin, i cili dyshohet për përfshirje në vrasjen e politikanit serb Oliver Ivanović, ndërsa pritet që brenda ditësh të lëshohet dhe urdhër arrest ndërkombëtar. Prokurori rastit, Syl Hoxha, ka konfirmuar se në fillim të kësaj jave është lëshuar urdhër arrest ndaj kryetarit të listës serbska. Po mund t'ju konfirmoj që Prokuroria Speciale Kosovës më datë 21 janar ka lëshuar urdhër arrest vendor për Milan Radojčićin si të dyshuar për përfshirje në rastin Oliver Ivanovićit, ka thënë Syla. Ndërsa brenda pak ditësh pritet që ndaj nën kryetarit të ratisur të lëshohet urdhër arrest ndërkombëtar. Prokuroria në bazë të kompetencave të saj pritet që së shpejti të lëshojë urdhër arrest ndërkombëtar, ka thënë Syla. Radojčić, i cili konsiderohet si e njeriu më i fuqishëm i veriut, ka qenë target në një operacion të kryer për njësitë speciale të Kosovës në orët e para të mëngjesit të 23 nëntorit. Zyrtari i lartë i listës serbska, që cilësohet si i dyshuari kryesor në rastin e Ivanovićit, ishte arratisur, ndërsa policia arrestoi tre të tjerë të cilët po mbahen në paraburgim. Oliver Ivanović ishte ministër dhe ish deputet në Kuvendin e Kosovës, ka udhëhequr SDP-n. Ndërsa është vrarë në 16 janar të vitit 2018.